Pasi policia e njoftoi Partinë Demokratike se më datë 6 dhjetor në ora 12:00 nuk do mund ta bëj protestën përballë kryeministrisë, reagimi i Sali Berishës ishte i prerë. Policia e shtetit njoftoi mram se nuk njeh kushtetutën dhe ligjet e vendit. Lidhur me këtë njoftim të policisë shtetit, i rikujtoi këtyre vasalve të Edi Rams se kushtetuta nuk njeh kufizimin për protestat dhe liritë e qytetarëve. Ndaj dhe ai refuzim është nul e në vojt. Kryedemokrati deklaroi se janë duke u përgatitur disa skenar për protestën. Po bëhet një skenar shumë i studiuar. Kemi do përpiqemi të përfaqësojmë secilin prej jush, mendimet, ëndrat, shkaqet që u nxjerrin ju në atë protestë. Po punojmë ekipe për realizimin e tij. Duke treguar se kundërshtimi për projektin e portit turistik do të vijojë si në gjykat edhe në parlament, Sali Berisha tha se shumë shpejt do të organizohet një protest edhe në Durrës. Ajo do të jetë një protest shumë e fuqishme. Durrësin nuk do mund ta dorëzoj kur portin e tij që ka qenë arteria kryesore jetës në shekuj dhe mijë vjeçar, ka qenë krenaria kombëtare. Në tre vjetorin e tërmetit të madh të 26 nëntorit 2019, Kryedemokrati Sali Berisha akuzoi qeverinë për abuzime dhe vjedhje fondesh gjatë procesit të rindërtimit.